Imbylli Facebookun ish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës bën kërcënimin e fort Mark Zuckerberg. Kur të bëhem përsëri president, të harrosh që pak ditë më parë Facebook njoftoi se i ka bllokuar për 2 vite rresht rrjetin social i presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump. Por Trump ka dalë ditën e sotme me një kërcënim ndaj krijuesit të rrjetit social Facebook Mark Zuckerberg, duke i thënë se kur të jetë sërish presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk do të ketë më darka me Zuckerberg dhe me gruan e tij në shtëpinë e bardhë. Ai gjithashtu e ka konsideruar vendimin e Facebook si një ofendim për të gjithë qytetarët amerikanë që votuan në zgjedhjet e 2020-s. Vendimi i Facebook është një ofendim për numrin rekord të 75 milion njerëzve dhe shumë të tjerëve që votuan për ne në zgjedhjet e manipuluara presidenciale të vitit 2020. Ata nuk duhet të lejonin të hithnin paqë me censurë të tillë dhe rrjedhimisht ne do të fitojmë. Vendi ynë nuk e duron dot më këtë. Herën tjetër kur unë të jem në shtëpinë e bardhë, nuk do të ketë më darka me kërkesën e tij me Mark Zuckerberg dhe gruan e tij, ka thënë Trump.